Në këtë pjesë të parë të momentit jam shumë e nderuar që të kem një personalitet mjaft të shquar. Bëhet fjalë për autorin, gazetarin, historianin, intelektualin dhe veprimtarin politik zotri Jusuf Buxhovi, me të cilin do të diskutojmë etapa të ndryshme të Kosovës, ashtu siç ai i ka shtjelluar në librat, në tet vëllime të veprës së tij Kosova, por jo vetëm këtë, por edhe për të tjera. Pyetje që i keni pasur edhe ju përmes rrjeteve tona sociale. Përshëndetje profesor, mirë se vjen moment. Mirë se vjen. Kënaqësi t'ju kemi edhe aq më shumë gëzohemi që jeni mirë me shëndet fillimisht. Faleminderit për jush. Nëse kthehemi vite mbrapa, diçka që më la shumë përshtypje në karrierën tuaj, ndoshta ju edhe aq shumë e dinë, që karriera juaj ka filluar si gazetar i kulturës, si poet i kësaj fushë e gjithashtu. Pse pikërisht kultura në atë kohë? Pra po flasim për vitin 1967. Po ka qenë përkupimi i imi prej fminis. Unë, do më thonë, dyku para 70 vjetë kom fillu dhe krimtarin literarë. Kom fillu sepse kom pas fatin, baba im ka qenë mësus arsimtar. Nga normali Albasanit, mas lutës kanë ardhën Kosovës 45 e tutje, dhe është përfshi në arsimim, zakonisht në për katung në atër ka qenë mision. Edhe unë si fmi, do të thëtë, unë kom fillu bashkë me babën, edhe privilegji e unë i vetëm që ka qenë në atë vërfni, mund të thotë shumë madhët Kosovës, ka pas të disa libra, normal si arsimtar. Edhe në ato libra ka pas edhe disa libra për fëmijë që i përdorët edhe për shkollë. Ka qenë Lugjet e Verdha, Tregjepogjes, ka qenë dyshka prej Mark Krasniqit, edhe ma vonë, kanë qenë dytë libra, këtë Martin Samaj, Një fyllë nërmale, Konga Vrinit, por baba ka pas dyshka edhe prej Naimit, për i aty në vjërshave tërshme, dhe kështu që për mëra mje, në lezon të ato, aty ka linda e dashënia, kërshëria, atër nuk ka pas televizion, radio, së kur shok, e të gjithë mja gjokë ka qenë e print, ndë një prall, ndë një tërgim, kështu që ka linda dashënia për literësi në aty si fmi, dhe thot. Më ndaj këmë vazhdu shkollën e mesme për vjërsha për të rritur, vitin 66, dhe 2 tje, kom pas vjeshtët e parë një jetën e re. Jeta re ka qenë një ndër revistat më transishme kulturore, ka u heqë sa me kulin i bardi i letërsi sonë, cilit na jemi mirë njofës, qita generatat për ato që ka bo, bashkë me tjertë, dhe aty kom fillu me poezi. Mandej në studime 64-shin, ishte një kapërcim, do të thëtë. Poezia nuk ishte mo një për mu, një dishka që me interesën ta shumë se poezia është qastë. Proza ishte ajo, edhe aty fillova të merrem me prozë. Gjatë studimeve, dhe thotë, në vitin 65-66 bashkëpunojshim me Rilindjen. Kom pas fatin se në vitin e partë studimeve kem qenë një gjenerat e tanë e shkrimtarve. Ymir Shkreli, Gani Bobi, Ibrahim Kadriu, kemi qenë bashkë një gjenerat. Sylos Manaj, ka pas në shodhe një tjetër. Dhe ajo ka qenë që ne ka hapë dyrt për lindje. Dhe apshita ka qenë redaktori kulturës, dhe në mori komplet, ishte dhe Vebikika një palë aty, Ali Podrimi apo është ishte pak paranesh kështë shkru në linë, edhe këtu ka fillu atër edhe karriera jonë e ime si gazetarën, me këtë preokupim të letrarve, që linë në mosojrë lindja, kështu ka fillu dhe rukëtimi ma në letërsi, gazetarigja dhe të shtatën, dhe tu tjerë, në vitin 74 si korrespondent në Gjermani dhe është një etapë tjetër që me cilin me përfundoj edhe karrierën time në vitin 2008. Pikrish në vitin 2008 ju vendosni të ktheheni nga boni i Gjermanisë. Ishte ky vitin të lidhur me pavarësinë e Kosovës? Po, ishte të mdrejten, këtu me si përmene, këtu ka rëndësi të ruen, dy të regjana se në të lidhun e poshtu me profesionin, po në të lidhun edhe me një preokupim intelektual, shëshnor dhe politik. Të thotë, Gjermania ka qenë ajo që vazhdimisht ka preokupu, po ka qenë një vend e cili ka qenë një shëmbles për çfarë do intelektuali, sepse Gjermant të ke fundit në i kemi dhe miq edhe historik. Albanologjia ka fillu me Gjermant, të thotë, në fjallorin e parë, gjithë Shqipje kemi prej Arnold von Harfit me 1496, i ka shënu kalime si për Palestinë, 52 fjallë Shqipë Gjermanisht, dhe kalon ato, dhe të manet, kemi edhe Leibnizin, kemi Xylanderin e dirë të albanologjin e kanë kriju Gjerman, dhe të njështë një lidhje edhe e til e jona me Gjerman. Po,
edhe tjerat kanë qenë për shembull. Në ato vitet e 80-ta, 90-ta, Gjermania ka qenë një ndër faktorë që është interesu ma shumë ti për kohën pas rënimit të autonomisë dhe për organizimin tonë politik. Kështu dhe ka qenë një shtys. Po ajo që ka qenë ma rëndësishme, do thot, ka qenë sepse Gjermania u bashku me ramin e mundit Berlinit me, dhe më thonë, me 8 nëndorët, në dhe 8 shes. Edhe pra qështë një, edhe një motiv tjetër për gjithë një se tash u bashku Gjermania, ra bipolariteti. Në rëjës konfigurimi geopolitik dhe geostatik botënor. Do të thotë u hapën dyrët që edhe shqiptartë, po edhe në përgjithësi raportet tjera që ishin në rajon, të kryojnë një dimension tjetër të afrisë. Edhe do të thotë unë kom vazhdu pra ne të shkojnë në Gjermani në kohën, kur këtu kishim themelu lidhën demokratike, shtetin paraleli që u vendos Gjermani, edhe në të treshën e tutje, për mu shkume e Gjermani ka qenë edhe një ndërlidhi me këtë proces. Sepse prej në të treshës e tutje, veshme dhe në të kashën, është ditë se Kosova do të lirohet prej Serbisë me një ndërhyrje ushtarake. Veshme as mas Dejtonit, ka qenë vetëm çështje kohë, kur fuqit evropiane, ku edhe Gjermania ka qenë pjesë marrëse e NATO-s, NATO-s kanë qenë, kanë punu ditë e natë që të vijë deri te ajo faza e bombardimeve, ndërhyrjes që ishte prej 23 marsit, 24 marsit, 99 deri me 12 qershor, por edhe në fazën e matutjeshme, Gjermania ishte ndër ata që ka punu vazhdimisht pavarësia Kosovës përfundoi, si që përfundoi me 2008. Kanë qenë informata që i kom pas për 2006, vesme 2007, se besedimet e Vienës do të përfundojnë ma në fund, si e thadë presidenti Bush me 10 qëshorë 97-ës, Shqipni i thakë, mjaft është mjaft, Kosova do shpallë dhe shteti pavarë. Për mu ka qenë ajo një kthesi arzakonshme, do të thotë. E për tri fazat për jetimi Gjermanisë, si korrespondent vitit 70, kër e ka qenë ndame. Pa. Në dy bloqe, një vend i cili është konfrontuar antagonizmi i blokës. Vitet 90 kur e bashkohet, do të thonë tetor të vitit 90 e përfundimisht bashkohet, dhe unë kom shku mandej në një ambient të Gjermanisë bashkuame. Në një Gjermani e cila ishte shumë punonte ditë e natë që Kosova të arrij këtu që arriti që punon sot dhe ditën politika gjermane posa sa e amerikanësh dhe britanike në ma të konsolidu më të këtë drejtim. Edhe, kështu që për mua ishte një ngjarje e rëzakonshme që të kthehem, të apërjetoj pavarësinë e Kosovës në Kosovë ditën që do të shpallet ajo dhe me të të përfundoj karierën aktive gazetareske në Gjermani prej 30 sa vjetë. Është edhe një pyetje nga publiku të cilën e kam lexuar dhe thot sa ju mungon buni i Gjermanisë në ditët e sotme. Koha, periudat të cilën e keni kaluar në bandë të Gjermanisë, sa ju mungon sot? Po shiko, ajo njeri që të morë konsiderohet se është i lumtur nëse nuk kërkon që të kthehet koha. Unë nuk kërkoj që ajo të kohë të kthehet, por megjithatë për mua shumë e rëndësishme. Është një emocion i jashtëzakonshëm sepse Gjermania dhe puna ime në Gjermani 30 vjeçare ka plusu 2-3 kuadra shumë të rëndësishëm të jetës sime. Atë profesional, do më tonë kom shku në një Gjermani, ku në vitë 70-a, 80-a, të thëtë janë bo, gjitha të ka përthimet prej një Gjermanie, prej një bote blokiste, të ajo jashtë blokiste. Kom shku, do thëtë një Gjermanie, cila ishte një zhvillim jashtë zakonisht madhë ekonomik edhe politik, por dhe një Gjermani ku kulturalisht për shembull për mua ka qenë shumë rëndësishme sepse kultura gjermane është një ndër kulturat më të rëndësishme të qytetërimit evropian dhe botëror, do thotë. Prej filozofisë deri te literësia, po edhe te shkenca tjetra. Kështu që këto e kanë plesuar atë dhe unë si korrespondent atje. Kam pasur mundësinë që në gjuhën gjermane për shembull ta prejtoj edhe Nietzsche në gjermanisht, edhe Schopenhauer në gjermanisht, po dhe letërsin për Heinesa deri te Günter Grass e tjera, dhe të thot ishte një pasioni e rëzakonshme për mu, edhe më të them se kom pas një fatë madhë që vitet më të mire të jetës ime, përgatitja ime profesionale, kulturore dhe politike, është ndërlidhet me Gjermanin, dhe thot dhe ajo për mu ka rëndësi. Unë në këtë dretim e kujtoj Gjermanin si e ka plësu, dhe që ka shumë transisht me ti e të sime.
Jo vetëm të jetësuaj, por e mendoni Gjermaninë si një model shtesë për të ardhmen në vendin tonë? E mendoni që Kosova mbase do të mund të ishte një shembull tjetër për cellës? Unë mendoj se Gjermania është një model për jo vetëm për ne, por në përgjithësi për edhe për qytetërimin botënor. Gjermanët për bashkimin e tutje, do të thotë menimi 1870 në Ishqen Bashku, janë në një modele të shtetit më të organizuar në Evropë dhe në botë, do të thotë. Politika aty në gjithmonë ka qenë që punohet dhe të fitohet. Punën gjermanët e kanë si mund të themi bashkë me japonezë, se dhe japonezët kanë gati religion punën. Po gjermanët parafërsisht edhe ata janë aty. Të gjermanët është deviza jetohet për me punu. Në më thonë, të ata është ajo, jo të si popu i tjerë që thonë të punojnë për me jetu. Dhe gjermanët e kanë atë koncept, gjermanët e kanë regullë, e kanë ligjin. Populli cili zakonisht historikisht, nëse merrem prej sfidave që kanë përjetuar në historinë e fundit, prej luftës parë botënore, të cilën ata humbin, pasi Vajmari çfarë sjelli aty, ne shkatroi faktikisht me një hakmarrje që e bën fuqitë e mëdha ndaj Gjermanisë, Rajhut, edhe Gjermania ka përsej atë. Do të thotë filloi edhe edhe në luftën e dytë botënore, edhe pse ra, për shembull ishte deviza e njoftën e Adenauerit, njërit prej atyre babalarëve të Gjermanisë të re 49-shën që merë drejtimin e Gjermanisë, a i thotë, na hupëm luftën dhe ta fitojmë paqen. Në përgjithësi Gjermania dhe popullit Gjerman prej 49-shën se të tje kur ata faktikisht kanë qenë në 4 pjesë në dame, ju jepet mundësia që të vetë administruar. Ata kanë pasë një protektoratë prej 49-shën deri në 89-shën kur bjen mori Berlinit. Por në atë periud, është një jashtëzakonshme, popuj du të mësojnë, se prej një populli të rënum 49-shën, reparacionet kanë vazhdu dhe në vitin 53, aty në dhe shinjat ja u kanë marrë. Ju kanë marrë që fërë do, sepse ka qenë një politike fushive të mëdha, Vesma dhe Britanikve, Franceze, që të dënohën Gjermanë, që të mos marrin vetën më kur, se ata kanë menu se një Gjermani, që si do të amërë vetën, prap do tjetë problem, pra të edhe, kur ka ra mori Berlinit, kur kanë fillu, do të bisedimet me Gorbaqovin, atje që i kanë bo kancelari këllë, Frances dhe vetë Thatcher, atë ko, ka pas një dilemë në fillim, se Amerikanët ishin ata që i alan kërit kompetenset Gjermanëve me Gorbaqovin. Merë në vesh ju, se ishte 4-2 e mërë vesh të njufën e Berlinit, se na të ta përkrahim këte. Frances dhe Angles kanë pas vrejti. Qëka do të bëtë me në Gjermani të puqishme? Ajo si gjyse ka dominu ekonomisht botën, por si të nësi. Edhe francesët e kanë pasat dilemë. Gjermant dhe Gjermania ju ka të regu, thotë një Gjermania bashkume nuk do tjetë e rrezikshme, për kun razi, ajo do tjetë një Gjermania evropiane. Ta shë do tjetë, por e ka dhe një përgjësi tjetër. Bashkimi sovjetik po bjenë, po të dezorganizohet, se ishte prej në atë njëshit të tyte, në atë dyshin, në tave të mëranë, atë na kemi permision një farë formë të këthimit Wilhelmizmit. Wilhelmizmi është teoria e njoftën e Bismarckut, i cili e ka pas një koncept e evropian që Rusia gjithë mund përfshijet në politike në evropianë, sepse i rrunë balanse. Politika gjermane, aty në vitë dhe për kundra si ka qenë besnike NATO-së, ka pas kujdes që Rusia tjetë në ushqyrit anija evropiane. Edhe bisedimet kërën bu për fatin e Kosovës, Vesmës, ato genon në dinamiken prej prillit vitit 1999, kër fillu në bombardime dhe me 10 qëshorë 99, Gjermania ka lutë rolin njërtë zakonisht të fuqishëm në afrimin e Gjermanisë e Rusisë, ka koncepti Amerikan që të të bëhet një rezolut për Kosovën, kjo që dy, për me që Rusia kështë vetën që të mos e pengoj, se kështë të mosi me pengu. Edhe Gjermania ka pagu në shmim logaritet për 62 miliardash Rusisë atërsh me Gorbaqovit, miket që të mos pengohet, kjo normal, edhe Rusia të pranohet në atë anijen e përbashkët evropiane dhe është pranu
atë ditë që ka vendosë, do më thonë, me 12, që shuat vitin 99, që të mos vej veto ndaj rezolutës 12.44, është pranu Getechin. Getechin, cilin i ka marrë pashtut, Gorbaqovit, disa miliarda në bënë. Pra ne, të eshtë atë them këtë drejtim, Qermania vazhdimisht para që të përnej një shembles, dhe gjithësësi, pa marësisht të Gjermania, sot është një vend gati me një kulturë, qytet nume, tjerat, është shumë e afrume ndaj tujve, ajo prapë se prapë është një vend e cili Evropës ja jep një dimension të identitetit evropian. Dua të ndalim pak edhe tek vepra juaj, disa vëllimshe, Kosova, të cilën e kemi tashmë edhe në studio këtu në Asollët, si për ta pasuruar bibliotekën tonë të studios sonë. Shumë suksese gjatë rrugëtimit me këtë libër, me këto vëllime, janë gjithashtu të botuara edhe duke kaluar, edhe i kaluar kufijtë shqiptar, ma di duke shkuar edhe në botën amerikane, japoneze dhe gjithiu. Si të gjatë cilësonit, ju pëlqen fakti që njeni, si të përmendet emri Kosova, e kemi Jusuf Buxhovin atë jo, kjo, si figurë. Kjo ka të bëjmë atë që ka t'ju, kur vendosat këta jetë në Gjermani, kur e disha që do shpallet pavarësia Kosovës. Të unë, si historian, do të të tonë, ku magistru në Gjermani, Kongresi e Lidhe Shqiptarë në dokumentat Gjermane, kom hi për herë të parë në arkivin me Ministrisë Punëve të Jashtme, kom përnu disa vjetë atje dhe kom magistru dhe e kom edhe librin Kongresi Berlinit, po dhe atë lidhe shqiptarën dokumentat gjermane. Për mu ka qenë shumë rëndësishme qysh atërë se momentë që do shpallë shteti Kosovës, të më do të punoj për historinë e Kosovës. Kosova, shteti duhet ta këtë historinë e vetë shkrume. Pamarsisht, ajo, se si historia e soli që Kosova me gjithatë të fitoj shtetësinë, sepse Kosova ishte kështë dhjetë, ka qenë gjithmonë prej antikitetit, Dardania ka qenë qendra antikitetit me bashkë me Maqedoninë e Epirin, ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm në gjitha zhvillimet historike. Kosova do thotë edhe deri te 1912, ajo që i bani Hasan Prishtina me 14 pikat në gusht vitit, e përgatiti pavarësinë e Shqipërisë. Por fati deshte që konferenca ambasadorëve e ndau përgjysë. Do thëtë, ishte një qender, Kosova ishte qender botës shqiptarë, u këthim periferi, tërmëshë e këthim periferi, periferi tragjike që të shuhët si me fatin e pakicave tjera që ju lartë dispozicion aso kohë mërëtnisë sërbe, mandej aso jugoslave, që të bojnë që këfar donë me ta, dhe do thëtë, këtu është një gjohën jartë akonshme, një fatin madhe historiki juni, që prej një periferie të e cilës i ishtë përcaktu fati që të tjetë në përpazare të huja deri të gjenosidës që Serbia dhe Jugoslavia e përgaditi me marëndumin e Qëmbrilovicit e gjithë ato projektet që në njoftën e deri në vitet 60-ta shprengullit, pra Kosova ja doli për shamull që ta rikthej pozicionin e vetë dhe këta e themë. Se shteti Kosovës është arritu dhe me madhe shqiptarizmit, në përgjithësi, dhe do të thotë dhe kjo është inspirative dhe obligon çdo historian, unë e kom një shumë thellë këte, që shteti Kosovës do të këtë historinë e vetë. Për më rikëthy një histori, për më këthy në atatë paratrimi i vjetë ku ishte mërëtnija Dardanis, dhe në gjitha të procese që i lujti një rëllë jardzakonshëm për botën shqiptarë më ardhë ku ka ardhë. Edhe deshta dhe këtu të themë, për shamull, kur shikohet teksti me cilin u shpall pavarësia Kosovës, është krejt një faqë aty. Aty faktik është shpallja një shteti pa histori. Aty kalot, unë e di që ka qenë kompromisa jo. Është dash pa tjetër, atisarit, faktorin ndërkombëtar, edhe nomenklaturët e ndryshme, por ajo ka qenë demonstrim politik, ato ka përsejnë. Por si historian, unë e kom një për detyrë këte edhe komponu. Pa mërësisht për shemo që këtu ne kemi institutet e historisë, albanologjisë, e kanë pas për detyrë, edhe e kanë për detyrë, por ajo është problemi i shtetit, institucioneve, pse nuk e kemi dhe jo hapen shumë qashtet tjera, por në komponu në drejtim, edhe jem shumë i lumë të në që kur kom dalë me projektin e parë për i tri vepra vitin 2012, ka pas kundështimi prej Serbisë, se ka nditë se prej ati momentit në histori e Kosovës i qetë prej lojës kënjeshtat e tyne për dy gjona shumë transishme që ata vazhdojnë prapë.
ta shloqiu të një shtetë mesjetarë në Kosovë, mitin e gjenjeshtë në këtyne për Serbinë mesjetarë, cilin kanë bëtë ditër i gjenësidin ndaj nesh, edhe autoshefalin e kishës ortodoksë serbe prej shekullit 13 që nuk ka ekzistu, ajo është një gjenjeshtë e madhe, ata autoshefalin e kom këtë libri ndërdani e kanë fitu me 1923, kur është një, dhe më thonë, mërësënia serbokrate, dhe këto për mu kanë qenë shtyse madhe që të punen këtë dojtim. Mandej, kom shku në 5 volume, kom zënu atje, se ka arderi të kjo protektorati, ndërsa 6, 7, 8 ka periodën për protektorate dhe të pavarësia. Kështu që shumë laksu një vepër për i 6.000 sa faqeve. Nuk them që kjo vepër është për krime, për kundërzi. Unë mendoj se ka shumë shka që të bëhat, por unë do të kisha parë dësirë shumë që edhe institutë historisë kemi edhe konkurent të botohet historia Kosovës dhe në një mënyrë tapet gama e vëritimit kësaj që problematike, sepse shtetet tjera, ta marrim Serbinë, i kanë ka 5-6 histori, edhe kolektive, po edhe personale. Mas vitit 2000 e sa, ata i kanë bërë dhe 3 histori tjera prej autorëve të uj. Do të thotë ata vazhdimisht luajnë këtë konceptin me proklamu jashtë konceptin e të hegemonist, cilin për fatë keqë edhe me atisarin me këto kanë arritë, s'paku të arruin një pjesë të mitit tënë, të gjoja se ata posedojnë tapit shpirtnore të Kosovës me krishtinimin ortodoks që nuk është i tyre, po krishtinimi është një kapitull tjetër që fillon prej shekullit 4, zyrtarizimi time me pranimi tim me Konstantinin e Madh, po zyrtarizimi është bërë me Justinianin me këtë Teodosin ja 30 vjet më vonë, po këtu është ajo kapitull që ata krishtinimi kanë fitu shumë vonë dhe na kemi drejt ta kemi atë, por na kemi hek dorë për do asyjnë politike edhe do konjunktura tjera, po librim këto i ka. Me gjitha të politika vjenë shkon për librët mesin, veçmës mesin për këthimin anglisht. Profesor, do të ndojmë i vetëm për një hapsir publicitare të shkurtë dhe do të kthejmë e sërish në studio për ta vazhduar këtë diskutim ka që të freqëm.
Jemi të kthyer sërish pas këtij bloku të shkurtër të marketingut. Dua ju falënderoj, faleminderit që po qëndroni edhe në këtë pjesë të dytë të momentit së bashku me neve. Është momenti për ta falendëruar Uni Universum International College, që është në partneritet strategjik me Arizona State University, ku mund të përfitoni edukim amerikan me kosto të përballueshme. Ti je unik, studion në Uni Universum International College dhe fuqizon nga Arizona State University. Shkolla finlandeze është shkollë ndërkombëtare që ofron edukim të bazuar krejtësisht në sistemin finlandez, që nga parashkollori e deri në klasën e 12. Çka dallon këtë sistem prej të tjerave është se është më praktik, më logjik, mësimi zhvillohet përmes lojrave e projekteve në mënyrë që mësimi të jetë sa më atraktiv për fëmijët. Përveç mësimit të rregullt, kanë edhe shumë klube aktivitete që fokusohen tek zhvillimi i fëmijëve, tek fëmijët në fusha të ndryshme si sporte, arte, shkencë e të tjera. Me një qasje më praktike dhe moderne, shkolla i ofron fëmijëve një ambient të këndshëm ku ata bëhen gati jo vetëm për universitet, por edhe për jetë. Kontaktoni në 045-235-650 apo në rrjetet e tyre sociale ku mund të merrni më shumë informacione se si mund të bëheni pjesë e këtyre institucioneve prestigjioze që ofrojnë një të ardhme të premtuar. Tani në këtë pjesë të dytë të momentit do e vazhdojmë aty ku e lëm, ku shkputëm vetëm për pak minuta më parë. Jemi në studio me Jusuf Buxhovin, me të cilin do të vazhdojmë bisedën dhe etapat e ndryshme të Kosovës. Profesor, ishim duke diskutuar për veprën tënde, disa vëllimshe, tashmë tetë vëllimshe të Kosovës. Tetë vëllime të Kosovës. Cili është mendimi i Jusuf Buxhovit për Kosovën e sotme? Po më ndonjë për Kosovën e tanishme, po të them drejtën, tash ka për Kosovën, tash në fillim, Kosova shtetë është arritur me jonë më madhe shqiptarizmi. Plësot, ideali i gjitha gjeneratave. Për Kosovën, për marrë dhe të dita sotme, është derdë gjakë, është derdë mundi madhe, të më thotë, gati 100 vjetë, sakrificat më edhe të tri gjeneratare. Kjo është një satisfakcion i madhë i gjithë asaj sakrificës që kanë bo, edhe babalarë tonë, gjyshërit tonë, po gjithë ata që kanë qenë këte. Kjo është ajo që është rëndësishme, dhe thëtë. Shteti Kosovë, dhe thëtë Kosova se shtetë e përmbyllë këtë që mund të themi konceptin e lindjes kombëtare që ka qenë për bashkimin e katër vilajeteve në një etni të veçantë, në një Shqipëri osmane që atëherë është dashur paraqes në fazë kalimtare për Shqipërinë evropiane, sepse Perëndria Osmane është ditë për Kongresin e Berlinit që është në shkat Romë sipër. Dhe fati ka desh të drejtën, është e pabesueshme nganjëherë se si disa popuj kanë disa qaste të faltit të madhë, për shumë, për kundë sakrifices. Sa e që ka ndodhë në Kosovë, të atë prej vitit 89, kërë rënu autonomia Kosovës me dhunë, kërë bori pushtimi i treti Kosovës, dhe deri të vitit 99, kërë fillon bombardimit e NATO-s, kërë fuqitë e mëdha botënore, fillon e operacionin ushtarak kundra Serbisë, cila të rishtë shteti pranum, të thotë edhe jashtë drejtës ndërkombëtare, dhe perioda kalimtare prej 8 vjetëve protektoratit, e përmbushit, të thotë një diçka që po të shikoj politikisht gati duket e pa mundur të realizohet. Kur shikohen këto gjana dhe në raport me krizat botënore, prej asajt luftës parë botënore, vesë më sot luftës dytë botënore, që vazhdojnë të vegjetojnë edhe Izraeli, edhe Kurzika, edhe Qipra, ja, Vietnamet, Koreat, kemi plët kriza botënore, vesme se e Kurdistani që është shumë tragjike, vazhdojnë prej ramjes Perëndrisë Osmane e të utje, e Kosovës mori një epilog qartëzakon shumë pozitiv për themi për 20 vjetë, po 10 vjetë e fundi që ishin përsaktus kur faktori ndërkombëtar u angazhu. Kjo të thotë të jep një knasi të veçantë, sepse fuqitë mëdha, dhe thotë, kur shikohet historikisht në Kongresin e Berlinit, shqiptarët kanë qenë vetëm objekt i kosoritjeve, sepse kanë pas edhe tretmanin, nuk e kanë pas të kombit, po miletit Osman, shka përderdhën, në për konjunktura se si do të kuj do t'i plësohën dëshira, Serbisë, Greqisë, apo tjerve. Ndërkohë që edhe konferencën e Londrës, është
vendos se si do të coptohet dhe se si Austro-Hungaria do të ruaj në Shqipni në përputhje me atë që u marr vesh me Rusinë që të kemi 50-50 dy vilejet të shkojnë këna i dyja në kjo. Dhe doli një situatë tjetër, do thotë, kur në gjështrumë gjithësidive, shprengullive tjera, dhe për 20 vjetë në afitum pavarësi. Kjo, edhe kur kjetë parasysh, për shumë, se gjenë e deja, gjekata ndërkomtare dhe sisë, diku në Korrika, për në gusht vitit 2010, e soli që vendimi se shpallje pavarësis Kosovës nuk bjen ndesh me drejtë ndërkomtare, faktikisht në edha tapit edhe shtetnore, cilët që linë me një farë mënyrë, në me atisarën nga t'ja lemë sërbisë ato shpirtnore, dhe kjo të thotë për më është një klasia i arzakonshme, dhe më nëjë se gjithë qytetari i Kosovës, pa më varësisht problemet që ka Kosova, që politika Kosovës ja ka kriju vetit, të thotë, do tjetë imburën me këta, dhe kjo të obligon për shamu që shqiptarët e Kosovës, përzisht që qytetarët, themi, t'i këthejnë një patriotizmi shtetnor. Unë mendoj se ka kalu koha e patriotizmave, nacionalizmave, aty në bashkimeve tjera që janë drejta, por tash për ne, po dhe për Shqipnin, është domosdoshme ta kemi patriotizmi shtetënor. Ta ndërtojmë shtetin për puthje me drejtën e ligjit, dhe jo shtetin ta trajtojmë, si për fatë keqë këto politika që kanë qenë drejt tash, po dhe kjo tanishme nuk është diku aqë ma mien kreditim, shtetin e konsiderojnë një feud ku mund të marrin prej ti dhe jo t'japin. Shteti është për me dhanë, shteti është për me se cili individ të japë shtetit, jo të marrë prej ti. Dhe këtu, po them atë, Kennedy, presidenti Amerikan, po mduket Kennedy, ka thonë, Amerikan nuk duhet pysin që shka bën Amerika për ta. Për sa ata bën për Amerikin? Dhe nësot mendoj, çdo qytetar, se cilës mosh, do të pyshë se cili që fa mund bënë për Kosovën që të forcohë si shtetë jo të mërë prejsaj. Dhe në këtë drejtim, unë mëndoj se do të shikojmë kështu Kosovën dhe në këtë drejtim me zita të mëndoj për kune këtë një vështërsive, për këtë një tranzicioneve, na kemi pas për një fatë, që faktu puqitëm dhe botënore dhe NATO ka intervenu për ne. Me bomba kanë lëgu Serbinë, për kundër e angazhimit tonë, edhe rezistencës institucionale, edhe të armatosën, luftës UÇK-s, prapë se prapë faktorin ndërkombëtar është ai që neve na kanë ngritë në pjedestalin e historisë. Profesor, kemi edhe disa pyetje të publikut, andaj për shkak të kohës, do të mund të kalonim në ato pyetje. Për shembull, pyetja e parë thotë, keni thënë se pas vdekjes së Rugovës do t'i publikoni disa CD. Nëse është e vërtet, kur do t'i publikoj? Po, me siguri që vetë kom filluar disa gjëra t'i bëj, shpejti do të dal, ndoshta diku ka viti jashtë me një libër të kujtimeve, të quhet Vitet e Gjermanisë, ku përfshihet shumë shka e aty në kujtimeve të Rugovës, që kemi punu bashkë edhe në shoqatën e shkrimtarëve, po edhe LTK, po edhe disa që ai mumi ka dërgu pak pa vdek, janë gjana shumë transishme, dhe dy biseda që i kom pasën gjata me te Gjermani 99, kër u këthuj mas qëndrim në Itali, janë shumë interesant ato biseda, unë mënoj që aty do të dalë me një liber të veçant, janë ma shumë eseje, por përshka këte në likush më rishë, dhe të probleme me cilat, unë kom pasën një rezerve dhe ndekom, sepse vërtet ato janë ma shumë eseistike, po prekin qashtët cilat me siguri, prekin edhe problemet të njerëzve, të raportet saktumur, më nëjse duhet edhe një distansë kohore që ato të dalin, por të dalin. Keni qenë edhe pjesë e strukturës kyqe të Lidhjes Demokratike të Kosovës, andaj me zipoj presin, sepse raporti juaj ju afërt me të gjitha akterët e atëhershëm ka qenë me dërtet vendimtar në shumë soaza. A kanë të përbashkët Dardanët e Trojës me Dardanët e Ilirisë? Dardanët e? Trojës me Dardanët e Ilirisë. E po shikot, ashtë këto është një problem shumë i gjahë në kontekstisë rrgafikë. Ne kemi dy poemi i kom të libri tim Dardanisë. Ne kemi Dardaninë si mretnin shekullin 4 para resor që dhjetë, historikisht dhe raporte, po i kemi dhe Dardanë si popull dikun prej shekullit 13 edhe
lufta trurë e së zhvillu në shekullin 8. Por gjithaj ka mjaft indikacione se pjesëmarrja e dradarëve shkojnë edhe tutje trues, shkojnë dhe të hetitet dhe të bryget. Unë mendoj se kjo është shumë komplekse. Troja në gjitha burimet edhe prej Homerit, po edhe prej autorëve tjerë, konsiderohet si një qendër e Dardanëve dhe Dardanisë. Edhe ndami janë dy pjesë e Dardanëve që kemi këtu në këtë pjesën e Ilirikut, po edhe në pjesën e Azisë, ka të bëjë me një trungë të përbashkët. Dhe ai trungë është nda diku, do të mas luftës Trojës, një pjesë kanë vazhdu deri te Roma, ku kanë themelu Romës, sipas autorëve antikë kemi Virgilin i tregon ato, edhe një pjesë tjetër janë që kanë vazhduar, do të thotë në pjesën e Aziz Vogël. Unë mendoj se metët historiografe e jonë këtë çështje ta hulumtuaj dhe matutje, po kemi shumë argumente që tregojnë se Dardanët e Trojës janë ata cilët janë qendra e gjitha këtyre zhvillimeve ku duhet me pa dhe mërtnin e dardanisë shekullit 4 para erës sonë. Pyetja radhës thot, kur erdhi feja islame në Ballkan? Po feja islame ka ardhë në duhet të lidhë me depërtimin e parandërisë osmanë, dhe të thot. Na e kemi në fillimit e shekullit 14 me 1330 të sa, kur osmanët dalin dhe përtojnë drejnë. Aleancën e pare kemi të Orhani, Sultan Orhanit me paleologët, dhe aty fillon depërtimi i Osmani, i Islami, sepse përëndërja Osmani ka pas si shahid vetën edhe Islami, dhe të nëse Bizanti ka pas krishtinimin ortodoks, përëndërja Osmani ka pas Islamin, dhe të se gjithë gjë lidhët me Islamin, dhe na duhet të dim se gjithë përëndëri e ka edhe një shahit vetin me cilin dhe përton. Edhe Bizanti edhe përëndëri Osmani kanë pas religionet. Bizanti ka pas krishtinimin, përëndëri Osmani ka pas Osmanit. E Islamin, dhe Islami lidhët dhe përtimi të në me përëndëri në Osmanit. Profesor Pim Besim Bosh, edhe shumë shikuese me pyetjet e tyre të cilat i kanë tërguar në rrjetet tona sociale, por uroj t'ju kemi sërish në studio e t'i diskutojmë, ridiskutojmë etapat e ndryshme, sepse me të vërtit kemi notazhe shumë e shkurtër për një temë kaq të gjerë si kur sot, por gjithsesi ishin shumë të nderuar t'ju kishim sot në studio. Faleminderit edhe për jush. Knaqësi. Të dashur të rishikuesi.